ditë ashton, ardit ashton, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e gjithë vetën pak më mirë, edhe i tha shokëve të vetë, që ta qesin në gjami, e ato ishin duke e falë namazin e drekat, kër ndëgjoj Ebu Bekri radiallahu anë, se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, po ka dalë në gjami, u tërheqë për masë, për nga meri sasem tha rriati, ja Ebu Bekri rriati, edhe shkoj për nga meri sasem, në anën e majtë Ebu Bekrit, ju lidh Ebu Bekrit radiallahu anë, dhe e fali namazin e drekas, namazi i drekas, ishte namazi i fundit, që u falë për nga meri sallallahu e sellem me shokteve, erdh edhe dita e dil, erdh që e që fatimja, i erlajmi se për nga meri sasem as mu shumë, për nga meri sasem e ka pas zakon dhe tradit, kur ka arbija vetë Fatimja, e ka dalë për parat e dera, e ka përqafu dhe e ka put, edhe e ka ullë venin e vetë, parasije se e ka dashëm. El Fatimja radiallahu te alan hatë e dera, edhe po e prit që dalë për nga meri sallallahu i sallem të dera, mirë po për nga meri sallallahu i sallem, së mund të të levis trupin e ati, i një Fatimja radiallahu te alan hatë dhe tha, wa kërba ala abata, ah mjeri unë për babën tim, tha oj bja eme, baba it pas kësaj dite, inshallah, nuk do të ketë dhimja ma su brengos, El Fatimja radiallahu te alan ha, ullte për nga meri sallallahu ne sallem, ja fërkon të balit, e për nga meri sallallahu ne sallem, e shtin të dore në uj, e fishtin frin, e fshin të ftire në ati dhe qante, atë dhe thështë la ilaha illallah, inë lin mautile sakarat, është e vërtet se dhimjet e shpirtit janë të mdhaja, për nga meri sallallahu ne sallem, edhe i porosit të familën e ti, që i të frigën Allah subhanahu wa ta'ala, pas ta i aboni me dorë Fatimës dhe i tha, oj Fatime e ja këto, edhe ajo i afroj e veshin për nga meri sasem, edhe i për nga meri sasem i foli diqka, Fatimja radiallahu ta'ala nha, ja nisi me qaj, pas ta i për nga meri sasem i foli diqka, ajo ja nisi me kesh, Aisha radiallahu ta'ala nha, dhe veqova Fatimën dhe i thash, qka të tha për nga meri sasem që janise me qaj, qka të tha dhe që ju qeshe, tha une jam ajo që erui, fshatësine dhe për nga meri sasem, a i me pas dosh në kishtë e galdzu me zo, a i ma kalon e manet në veshin tim, a i sharadi Allahu te alan ha, a i sharadi Allahu te alan ha, tha pas i vdic për nga meri sasem, atere, tha e pyta Fatimën dhe i thash, qëpa të pa thonë baba it, për nga meri sasem që janise me qaj, tha më pa të thonë se, Gjibrili a.s. djerë si vetë ma kam su kuran i kerimin, për shovë se gjeli im ka arë, dhe ka arë momenti që une do të dana prej kësa i dënjoje, oj Fatime, ti e bia ime, dhe ti kje mos provu ma shumë prej kejtve, tha banu e kujdesme dhe ban sabar, tha kur mi tha këto fjalë, tha ja nisa me qajta para ta qajta, tha po qka të tha kur keshe, tha më tha oj Fatime, ti do t'jeshe para prej familjes time, që kje me ardhë inshallah të une para, e vërtet ndodhi, pas 6 mujve Fatimja, vdic edhe Fatimja radiallahu ta'alana, thoj Fatime, aje i knaqën ti, që t'jeshe zotresha e grave të gjennetit, ndë njodhe në akhirat, tha para ta, tha u kesha.